Këshilli për Rregulloren e Mandatit ka përfunduar shqyrtimin e kërkesës së prokurisë që kërkon autorizim nga Kuvendi i Shqipërisë për arrestimin apo heqjen e lirisë ndaj deputetes Belinda Balluku. Në përputhje me afatet e përcaktuar nga rregulloria e Kuvendit, antarët e Këshillit, duke qenë se ju s'kishit ende një qëndrim në atë mbledhje dhe su kuptua çfarë thatë, 5 antarët e Këshillit që kishin qartë përgjegjësinë dhe detyrën e tyre kanë dorëzuar raportin për seancën plenare. Sipas rregullores, konkretisht pikës 3 të neni 118 të rregullores Kuvendit, ju, zoti kryetar, jeni detyruar ta përfshini raportin si pjesë të seancës më të parë të Kuvendit të Shqipërisë pas dorëzimit të raportit. Raporti është dorëzuar të hënën dhe seanca më e parë që përcakton rregulloria e Kuvendit është seanca e sotme. Në rendin e ditës që ju keni sapo lexuat dhe i keni paraqitur deputetëve të martën, nuk është përfshirë shqyrtimi i kësaj kërkese, e cila ka natyrë urgjente, po ju po e çoni drejt, pra dhe një javë ka mbetur që kërkesa praktikisht konsiderohet e rrëzuar për shkak të mosmarrjes në shqyrtim, sepse po e çoni, e keni çuar në limitet 3 mujore të shqyrtimit të kësaj kërkese, në kundërshtim flagrant me çdo praktikë parlamentare të ndjekur deri më sot nga ky kuvend. Zoti kryetar, ju e zvarritët këtë procedurë përmes mos mbledhjes së Këshillit për gati 2 muaj, duke penguar funksionimin normal në përputhje me rregulloren dhe kushtetutën të organeve të Kuvendit. Tani po zvarrisni përfshirjen e kësaj çështje në rend të ditës. Nëse do merrni tani mikrofonin, do më thoni Ulsiu vazhdon të jetë akoma në bibliotekë, edhe nuk e ka përfunduar raportin, ky është problemi i Ulsiut, jo i Kuvendit. Të thelluar si mbrohet Belinda Balluku, çështja është kushtetuese, është ligjore dhe ky kuvend ka detyrimin t'i kthejë përgjigje prokurisë së posaçme. Kanë 3 muaj që po pengohen hetimet sepse prokuria pret përgjigje nga kuvendi. Jepni një përgjigje. Thoni duam ta mbrojmë korrupsionin, nëse keni vendosur ta mbroni korrupsionin, por ktheni përgjigje. Prandaj kërkesa ime është procedurale, ndryshimi